1928 në Bashkimin Sovjetik fillon zbatimi i të ashtu quajturave planet ekonomike 5 vjeçare. Qeveria komuniste sovjetike e drejtuar nga Josef Stalin nëpërmjet këtyre planeve ekonomike do të kishte si synim zhvillimin bujqësor, rural dhe industrial të BRSS-s brenda një periudhe të shkurtër kohore. Por pavarësisht arritjeve, këto plane patën një kosto të të lartë ekonomike dhe njerëzore. Vetëm në Ukrainë, si pasoj e urisë së madhe, në vitet 30 do të humbin jetën 6 milion njerëz. Viti 1930, lind aktori irlandez me famë botërore Richard Harris. Harris do të bëjë i njohur në kinematografin ndërkombëtare me rolet e spikaturat të ti në filmat Handback of Notre Dame, Gladiator, Harry Potter dhe The Barber of Siberia. Gjatë karierës e ti, a i do të nominohej në mjaft çmimet si ato Oscar, Golden Globe, Grammy e të tjerë. Richard Harris do të vdiste në Londër në moshën 72 vjeçare në vitin 2002. 1940 shpadet në sheshin Tiananmen të Pekinit, Republika Popullore e Kinës. Pas një lufte të përgjakshme civile 4 vjeçare, udhëheqësi komunist kinez Mao Zedong nëpërmjet një rezolute të mbajtur para Komitetit Qendror të PKK-s deklaron krijimin e Republikës Popullore si forma e vetme udhëheqëse kushtetuese e Kinës në 70 vitet e arshme. 1960 për herë të parë në historinë e aviacionit civil botror, avioni Concorde 001, nëpërmjet një fluturimi ajror të linjës Toulouse-Londër, thyen rekordin e shpejtësisë së zërit, duke arritur maksimumin e tij prej 2200 km në orë. Ky model i ri avioni shumë shpejt do të bëhet ndër më të përdorurit në mbar botën, përsa i përket transportit civil ajror për shkak të komoditetit dhe shpejtësisë që ofronte. Concorde do të tërhiqej nga qarkullimi në vitin 2003 pas disa aksidenteve tragjike. 1975 në kryeqytetin e Filipineve, Manila, do të zhvidohe një nga ndeshjet më të famshme të boksit në botë, e etiketuar ndryshe si Thriller në Manila, ndeshja e zhvilluar midis dy kampionëve të padiskutueshëm të botës për peshë të rënda, Muhammad Ali dhe Joe Frazier, do të thithë të vëmendjen e miliona sportdashësve në mbar botën. Ali do të arrinte të fitonte ndaj Frazier pas 14 raundeve me knockout. 1991, gjatë luftës civile në ish Jugoslavi, fillon ajo që do të quhet edhe si rrethimi 8-mujor i Dubrovnikut. Qyteti i lashtë turistik kroat Bus detit Adriatik do të provonte luftimet e ashpra 245 ditore nga ajri, deti dhe toka, nëpërmjet ushtrisë kroate dhe asaj serbo-malazeze. Në këtë rrethim do të humbin jetën rreth 500 ushtarë dhe civilë, si dhe do të dëmtojë rënd një pjesë e trashëgimisë kulturore botërore e qytetit. 2017, referendumi për pavarësi i mbajtur në rajonin e Katalonjës në Spanjën verilindore do të deklarohej si i paligjshëm nga gjykata kushtetuese e Spanjës. Ky referendum do të kishte si qëllim ndarjen e këtij rajoni nga shteti spanjoll dhe shpalljen e tij shtet me vete me Barcelonën kryeqytet për ta shkëputur përfundimisht nga juridiksioni i Madridit të zyrtar. 2018 vdes në moshën 94 vjeçare këngëtari, kantautori dhe aktori franco-armen Charles Aznavour, i cilësuar ndryshe edhe si Frank Sinatra i Francës. Aznavour gjatë gjithë karierës së tij do të shiste rreth 180 milion dishqe, si dhe
do të interpretonte në 68 filma kinematografik. Gjatë karierës së tij 60 vjeçare, ai do të fitonte 25 çmime kombëtare dhe ndërkombëtare në zhanrin e muzikës dhe kinematografisë.